Në e kalë të Mallakastrës, banorët shprehen mbështetjen për Partinë Demokratike dhe zhgënjimin nga qeverisja 8-vjeçare e Edi Ramës. Në një takim me kandidatët Engelejda Libyaj dhe Agronga Planaj, një banori e Kalit grisi në mënyrë demonstrative tesërën e Partisë Socialiste. Veprimin e tij, Zoti Hoxha e bëri pas deklaratës së Engelejda Libyajt, ku tha se 8 vitet e qeverisjes së Edi Ramës ishin të errëta për të gjithë shqiptarët, të majtë dhe të djathtë. Jemi realisht në fund të fushatës, një fushatë gjatë, po me shumë kënaqësi. Është finalizimi i një historie të gjatë, pothuajse 8 vjeçare, ku gjithë secili nga ne, familjet tona, kanë përjetuar në kurrizim ton, në lëkurën ton, këtë situatë të rëndë që kemi hequr. Një situatë të rëndë, rëndë të zeza, patëm në këto 8 vite në jetët tona. Sepse halli i madh që ka rënë sot në çdo vatër shqiptare nuk bën dallimin majtë dhe djathtë. Do të ishte e pandershme të mos janë ndjenim vuajtjen dhe ati mikut, shokut, vllajt ton, socialist të ndershëm, që ka besuar të ke majtën, që vendon të jetoj në këtë vënd, të rrisë fëmijët e ti, këtu, bashkë me ne. Kjo është fisnikëria që do duhet na karakterizojë edhe në këtë fushatë. Kube e tire të gjithë vataj që jam si mua. Edhe si puna ime sot, që ka marrë këtu, mund t'je me qindra. Këtu në e kalli. Sepse të dhe një të të mirë, që trupin, ose trupi ytë ka të kratë. Apo jo, njeri e shi majtë, tjatëri e shi djallë. Po të dy për një trupë punojnë. Po vare, vare si të trupë kratë. Ndaj ruaj zotë i Adramën, e i datë 24, se 25, nuk tjetë se në të marri. Suksese, edhe të mira, edhe u krem të gjithë dhe zhëtëmi, me shtetë e një agronë kaptanin, me shtetë.